Lev Tolstoi, Romani, Lufta dhe Paqja. Dalja e romanit Lufta dhe Paqja ishte me të vërtetë ngjarje e madhe jo vetëm në letërsinë ruse, por edhe në atë botërore. Shkrimtari i njohur francez Flaubert, pas leximit të kësaj vepre u shpreh plot admirim. Ky është libri i shkallës së parë. Shkrimtarësh psikolog. Po, kjo është një vepër e fuqishme. Ndërsa shkrimtari anglez Goldsworthy tha, kjo është vepra më e madhe nga veprat e shkruara deri më sot. Fill pas botimit të luftës dhe paqes, për të filluan të flitnin si për një epope, do me thënë, si për një vepër letrare të shkruar mbi temën e një ngjarje historike që kishte rëndësi të madhe për historinë e një populli dhe që pasqyronte me forcë të madhe artistike rëndësinë thelbësore të kësaj ngjarjeje. Para se të fillonte të shkruante këtë roman, Tolstoi studioi me kujdes veprat historike, kujtimet dhe studimet mbi ngjarjet e vitit 1812. Shfrytëzoi një numër të madh burime shtypi, si dhe dorëshkrime, kujtimet dhe memuarët historike dhe materiale të ndryshme të arkivave, brenda dhe jashtë vendit. Përmbajtja e romanit përfshin një periudhë të gjatë historike, që nga viti 1805 deri në vitin 1820. Tablot të operacioneve dhe të betejave luftarake zëvendësohen nga tablot të jetës paqësore në prapavi. Këto janë dy qendra rreth të cilave mpleksen ngjarjet historike me ato të jetës së përditshme. Gama e gjerë e ngjarjeve të mëdha historike përcaktoi zhanrin përkatës të veprës, si dhe kompozicionit të saj. Tolstoi pasqyroi gjerësisht sfondin social historik të epokës. Para lexuesit kalojnë tablo të shumëllojshme të ngjarjeve të luftës, si fusha betejës, frontet, repartet partizane dhe shtabi ushtarak, si dhe të jetës private dhe familjare të herojve. Duke punuar për këtë vepër, Tolstoi ka shprehur mendimin e tij mbi detyrat e shkrimtarit dhe qëndrimin ndaj jetës së pasqyruar prej tij. Qëllimi i shkrimtarit nuk është të zgjidhë në mënyrë të padiskutueshme një çështje, por ta bëjë lexuesin që të dojë jetën me të gjitha shfaqjet e saj të panumurta dhe të pashtershme. Pikërisht, një optimizim i tillë qëndron në themel të kësaj vepre. Në fund të fundit, jeta gjithmonë triumfon. Me gjithë vuajtjet e shumta, me gjithë hidhërimet e mëdha që sjell lufta, plagët shërohen. Dal nga dal, jeta vijon të rrjedh përsëri normalisht. Në qendër të romanit jepet kronika e 3 familjeve fisnike: e Rostovëve, Bolkonskëve dhe Bezuhovëve. Historia e jetës së këtyre familjeve përshkruhet në një sfond të gjerë historik. Fatet e njerëzve të veçantë lidhen ngushtë me fatet e gjithë shoqërisë. Përmes veprës kalojnë qindra personazhe. Rrugët e jetës të disave preken dhe kryqëzohen te rrugët e jetës së të tjerëve, por secili prej tyre ruan gjithmonë individualitetin e vet. Veprimi fillon në korrik të vitit 1805, në një nga sallonet luksoze të Petersburgut. Me arsyetimet mbi luftën e parë të Rusisë të vitit 1805 kundër Napoleonit dhe merr fund në vitin 1820 me një bisedë ku ndihet afrimi i kryengritjes së dekabristëve. Në këtë vepër, pra, pasqyrohen 15 vjet të tërë të historisë së Rusisë, plot me ngjarje të rëndësishme. Në këtë midis të vrullshëm historik jetojnë dhe veprojnë herojtë e romanit. Me Andrea Bolkonskin, lexuesi njihet që në fillim të librit. Në tërë qëndrimin e herojit, shprehet zhgënjimi i tij i plot nga shoqëria e lartë, lodhja nga vizitat formale nëpër sallone dhe nga bisedat boshe. Ja si i rrëfehet ai me zemër të thyer mikut të tij, Pierit. Sallonet, thashetemet, ballot, gjërat boshe të kota që janë pjesë e këtij rrjethi vicioz, nga i cili unë nuk mund të dal dot. Andrea ka të vështirë të pajtohet me jetën parazite që bëjnë shumë njerëz në rrethin e tij. Që në fillim, ai del si njeri serioz, që mediton dhe lexon. Ai dënon rrept gënjeshtrën dhe jetën boshe. Ai përpiqet të kënaqë kërkesat e tij të larta serioze intelektuale. Veti karakteristike të Andreas janë dhuntit e tij mendore, mprehtësia,
që shfaqen në prirjen e tij për të analizuar dhe për të kontrolluar vazhdimisht vetveten, për të kryer veprime të rëndësishme. Ndërkaq, vërehet se ai ka etje para së gjithash për lavdi personale dhe për pushtet personal. Kështu, del në pa egoizmi dhe aristokratizmi i tij. Besnik ndaj parimit të pasqyrimit realist të jetës, Tolstoi e konsideronte karakterin e njeriut si një dukuri të ndërlikuar, që formohet në ndikim e një së rrethanash. Vetit individuale të karakterit të njeriut zhvillohen ose humbasin, duke u lëshuar vendin vetive të reja, në varësi nga kushtet e edukimit dhe nga pozita shoqërore. Kështu, zhvillohet e ndryshon dhe karakteri i Andreas. Duke ndjekur atë, lexuesi sheh se si shpirtin e këtij heroi po përgatitet një kthesë e madhe. Bota e tij shpirtërore është plot ndjenja kontradiktore. Një krizë ndjeshme pësojnë pikpamjet e tij që në periudhën e luftës së vitit 1805 të Rusisë kundër Napoleonit. Andrea bëhet dëshmitar i çrregullimeve në ushtri, të cilat pasqyrojnë kalbësinë e gjithë rendit burokratik. Kaosi i plot, në prapavijat dhe dehja oficerëve në front, i bëjnë atij përshtypje të tmerrshme. Çdo gjë është e poshtër dhe mjaft e poshtër, thot ai. Ai shkon në front, me qenë se ndëronte për lavdi dhe për heroizëm. Veti këto që do ta ngrinin figurën e tij përpara njerëzve që e rrethonin. Dhe ja, ju krijua rasti. Në atmosferën e një paniku të përgjithshëm, Andrea me flamur në dorë tërheq në sulm para syve të kryekomandantit Kutuzov gjithë batalionin dhe bie i plagosur. Por, duke qenë i shtrirë në fushën e betejës, i braktisur nga të gjithë dhe duke rënkuar si fëmijë për dhimbjeve të plagës, ai më në fund kuptoi kotësinë e plotë të synimeve të tij të mëparshme dhe të dëshirës për lavdi. Vet Napoleoni, heroi i tij i mëparshëm i idealizuar, në këtë minutë i duket fare i vogël dhe i parëndësishëm. Në këto çaste të vështira, duke rivlerësuar mendimet e tij të mëparshme, ai fillon ta shikojë ndryshe jetën. Lavdia nuk është stimul kryesor i veprimtarisë së njeriut, mendon ai, sepse ekzistojnë ideale të tjera, shumë më të larta. Në ndikimin e krizës shpirtërore që provon, ai vendos të mos shërbejë më në ushtri dhe mbyllet në çiflikun e vet, duke ju kushtuar tërësisht edukimit të birit dhe çështjeve ekonomike të familjes. Pikpamjet e Andreas ndaj çështjeve politike shoqërore, megjithëse përparimtare, e ruanin karakterin e tyre aristokratik. Kështu, duke folur me Pierin për çlirimin e fshatarëve, ai shprehet me përbuzje për njerëzit e thjeshtë. Madje edhe në qoftë se flet për çlirimin e fshatarëve, me këta i ka parasysh jo aq hallet e tyre, se sa shpëtimin e çiftligarëve, të cilët skllavëria i degeneron dhe i bën të ulen moralisht. Megjithatë, Andrea është një nga të parët në Rusi që u fa lirin një numër jo të vogël bujkrobëshit në çiflikun e tij. Zhvillimi shpirtëror i Andreas në vitet e para të luftës së vitit 1812 karakterizohet nga kërkime intensive të kuptimit të jetës dhe të lumturisë. Dikur, i përfshirë nga mendime të zymta, Andrea shikonte pa shpresë jetën përreth, pa pritur asgjë prej saj në të ardhmen. Po këto mendime ja përmbysi vetë jeta, dashuria për Natasha Rostovën, freskia gjithë jetën dhe mahnitse e natyrës pranverore, tabloja simbolike me kuptim të thellë e lisit të vjetër plak, që të gjitha këto i kthejnë gjallërinë dhe gëzimin e jetës. Andrea dënon jetën e tij të deritanishme egoiste, që kufizoi vetëm në caqet e familjes dhe që ishte shkëputur nga jeta e të tjerëve. Dhe kupton domosdoshmërinë e vendosjes së lidhjeve më të ngushta me njerëzit. Përpiqet të marrë pjesë aktive në jetë, përpunon projekte të reformave të reja shtetërore. Por ndarja me Natashën, të cilën e deshte me gjithë shpirt, dhe përleshjet e para me qarqet zyrtare, të cilat ai urren, e shpihen Andrea në një zhgënjim të plot. Ai kalon një krizë të thellë shpirtërore. Por pas kësaj, ai nuk do që të rri duar kryq. Sulmi i Napoleonit kundër Rusisë bën që tek Andrea të ngjallen ndjenja të zjarrta patriotike dhe urrëtia e thellë për pushtuesit. Duke u ndodhur në regjiment, tok me njerëzit e thjeshtë ndaj të cilëve më përpara mbante një qëndrim përbuzësh, ai sheh heroizmin e tyre të vërtetë,
dhe kupton se thelbi i jetës qëndron në shërbimin që duhet i bëj popullit. Plaga vdekjeprurse që mori në fushën e Borodinos e çon atë në një krizë të re morale. Andrea arrin tani në përfundim se duhen dashur të afërmit dhe duhen falur armiqt. Një hero tjetër i epopes është Pierre Bezuhovi, i biri një fisniku shumë të pasur. Ashtu si edhe Andrea, Pierre i përpiqet të kuptonte deri në fund thelbin e jetës. Që në faqet e para të romanit, lexuesi shikon tek Pierre njeriu e shqetësuar për kuptimin e jetës dhe fatet e njerëzimit, gjë që e dallon atë nga njerëzit e tjerë që e rrethonin. Vetëm me Andrea Bolokonskin, ato e lidhin synimet të brendshme të përbashkëta, siç janë kërkimet këmbgulse të thelbit të jetës, horizonti gjerë kulturor, pakënaqësia nga jeta boshe e fisnikërisë, dëshira për të qenë i dobishëm e tjerë. Por midis tyre ka dhe ndryshime thelbësore. Pieri nuk ishte natyra aq aktive dhe energjike si Andrea. Ai ishte i butë, i ndrojtur, edhe më pasiv. Ndërsa Andrea jetonte duke analizuar me gjakftotësi çdo hap dhe veprim të vetin, Pieri ka një natyrë më emocionale dhe gjerë në një farë shkallë është njeri me vullnet të dobët. 10 vjet, Pieri i kalon jashtë shtetit, ku studioi dhe u mor me filozofi. Pas kthimit në atë dhe, në fillim humbet të ruan. Nuk mund të thellohet në fshehtësitë e jetës dhe nuk di me se të merret. Filloi kështu vitet e tij të kërkimeve të mundimshme, me përpjekje të mëdha për të gjetur idealin e jetës. Pieri shpesh gabon. Hera herës u jepet joshjeve të jetës mondane. Pa menduar mirë, ai e lidh jetën me një vajzë bukuroshe dhe të degeneruar, Elenën, e cila i shkakton mjaft vuajtje dhe shqetësime. Pas kësaj drame familjare, ai mban një qëndrim të prerë dhe kritik ndaj shoqërisë mondane dhe kërkon me këmbgulje kuptimin e ekzistencës së vet. Padyshim Pieri kishte horizont të gjerë, mpregtësi, guxim dhe freski arsyetimi. Ai e kërkon ta gjejë kuptimin e jetës duke u afruar me masonizmin, me veprime filantropike të tjerë. Por të gjitha këto veprime dhe orvatje e zhgënjyen. Ato nuk e shpëtuan dot as leximi i librave dhe as përpjekjet e dështuara për zgjimin moral. Zgjimi i tij i vërtet ndodhi vetëm atëherë kur ai filloi të afrohej me njerëzit e popullit. Ai shkon në ato vende ku ndodheshin çifliqet e tij dhe i udhëhequr nga ndjenja humanitare, u thot fshatarëve se do t'i çliroj krejtësisht prej varfërisë së bujkrobërisë. Megjithëse nuk e shpije gjë në fund këtë ide, kjo dëshmon për dëshirën e tij për të vendosur drejtësi në jetë. Duke u larguar prej rrethit aristokratik, ai shkon drejt afrimit me njerëzit e thjeshtë dhe punëtor. Shkëputjen e tij nga populli në të kaluarën e konsideron si gabim të rënd dhe fatkeqësi të madhe për të gjithë jetën. Ngjarjet e vitit 1812 e ndihmuan Pierin ashtu sikurse dhe Andrean të dilte nga gjendja e krizës morale dhe e kërkimeve të pafrytshme të kuptimit të jetës. Ai nuk do që t'i nënshtrohet armikut dhe me revolverin në dorë, midis zjarreve të mëdha që kishin pushtuar kryeqytetin rus, kërkon perandorin francez për ta vrarë, për t'u hakmarrë për vuajtjet e mbar popullin. Ditën e betejës së Borodinos, sheh me sytë e tij forcën e njerëzve të thjeshtë dhe afrimi me ta e ndihmoi të gjente të vërtetën e jetës. Ai pa tek ata veti të larta morale, një vrull të tillë të ndjenjave patriotike, të cilat e riportëritën moralisht dhe e forcuan tek ai ndjenjën e dashurisë për popullin. Autori e bashkon heroin e vet me fshatarin Platon Karatajev, i cili predikon atij filozofinë e moskundërshtimit dhe të dashurisë së përgjithshme. Në ndikimin e tij, Pieri mendon se jeta përreth duhet perceptuar ashtu siç është dhe nuk duhen bërë asnjë përpjekje për ndryshimin e saj. Megjithatë, në epilogun e epopes që bën fjalë për vitin 1820, Pieri interesohet seriozisht për çështje shoqërore dhe politike. Në bisedat me të afërmit e tij, ai proteston me zemërim kundër despotizmit carist. Në gjyqet, thot ai, shikon vetëm hajdut. Në ushtri shikon vetëm shkopin. Popullin e torturojnë ndërsa arsimin po e mbysin. Të gjithë shohin se kjo nuk mund të vazhdojë kështu. Çdo gjë është tepër e nder dhe patjetër që do të këputet. Shkrimtari pasqyron në epilogun e romanit karakteristikat kryesore të epokës paradekabriste.
plot parandjenja ndaj kthesës së pashmangshme. Historia e jetës së Pierit dhe të Andres është e ngjashme me ato të përfaqësuesve përparimtar të atyre të rinjve nga rrethi i fesnikërisë ruse, të cilët në epokën e viteve 1812-1825 filluan të bashkoheshin të udhëhequr nga ndjenjat e protestës kundër regjimit burokratik dhe padrejtësisë shoqërore. Në figurat e grave të romanit, më e goditura nga ana artistike është ajo e Natasha Rostovës. Autori ndjek me vëmendje të gjitha fazat e zhvillimit të karakterit të Natashës, që nga fëmiria në rini deri në atë moment të jetës kur ajo u bën nën. Natasha e do jetën dhe përpiqet të arrijë lumturinë e vërtet. Ajo nuk është në gjendje të analizojë të arsyetojë veprimet e saj. E thjesht dhe e sinqert në qëndrimet e saj ndaj njerëzve, ajo vepron ashtu siç i thon ndjenjat e saj. Provat, përmes të cilave kalon Natasha, nxjerrin në pa forcën e karakterit të saj. Andrea Bolkonski, duke kujtuar Natashën para betejës së Borodinës, kujton në figurën e saj morale shumë veti thelbësore. Unë e kuptova atë, mendon Andrea. Jo vetëm që e kuptova, por pikërisht atë forcë shpirtërore, pikërisht atë shpirt të saj dashurova, me aq forcë dhe me aq gëzim. Por, në ndikimin e njerëzve të degeneruar të botës mondane, Natasha hyn në rrugë të gabuar dhe bën veprime të pamenduara në jetë. Ajo u rrit në një familje fisnike patriarkale dhe njihte më mirë jetën dhe zakonet e njerëzve të thjeshtë se sa të përfaqësuesve të qarqeve aristokratike të kryeqytetit. Pikërisht me këtë shpjegohet dhe dashuria e saj për natyrën e fshatin, muzikën e vallet popullore. Në epilog, Natasha u kushtohet tërësisht interesave të rëndomta të jetës shtëpiake dhe kujdeseve familjare. Bota e saj e brendshme kufizohet në mendimet dhe në kujdesin për vatrën familjare. Si rrjedhim, duke dhënë në roman idealin e gruas nën, Tolstoi në të vërtet polemizonte me bashkohësit e vet, me demokratët raznoqinas që luftonin në vitet 1860 për barazinë e gruas me burrin në jetën private dhe shoqërore. Veçori thelbësore të romanit Lufta dhe Paqja është se tema ushtarake e romanit gërshetohet ngushtë me pasqyrimin e gjerë të krejt procesit të jetës. Lufta në roman ngjall vëmendjen e shkrimtarit jo vetëm si e tillë, por se edhe e lidhur me faktin si dhe çfarë vetish të karakterit të tyre shfaqin njerëzit që marrin pjesë drejt për drejt në të, ose që në këtë dhe në atë mënyrë janë përfshirë nga ngjarjet e saj. Shumica e personazheve të Luftës dhe Paqjes që veprojnë në luftë shfaqen dhe në jetën shoqërore. Lufta për ta është një provë që u jep mundësinë të shfaqen plotësisht vetitë e tyre shpirtërore, pozitive ose negative. Heronjtë pozitiv në roman i kundërvihen qarqet e larta të kryeqytetit, pseudopatriotët siç janë antarët e familjes së Kuraghinëve, tipik për aristokracinë e kryeqytetit. Anna Scherer, Doris Drubetskoi, Adolf Berg e tjerë, duke treguar varfërinë e botës së tyre shpirtërore, mungesën e interesave të larta shoqërore, shkrimtari e shpjegon këtë si rezultat të shkëputjes së tyre të plotë nga jeta e popullit punonjës. Një herë Tolstoi përmendte se në romanin Lufta dhe Paqja dashuroi mendimin popullor, ndërsa në një nga shënimet për romanin shkruante: "Unë u përpoqja të shkruaja historinë e popullit." Dhe në të vërtetë, një nga vendet kryesore në Luftën dhe Paqjen e zë populli. Në roman pasqyrohet epoka 1805 deri 1820 dhe në mënyrë të veçantë aty përshkruhet lufta patriotike e vitit 1812. Tolstoi e filloi romanin nga viti 1805, i nxitur nga ndjenja e ndrojtjes. Sepse siç thoshte ai, nuk mund të përshkruaj triumfi i Rusisë kundër Napoleonit pa përshkruar dështimet dhe humbjen tonë. Lufta e parë u zhvillua jashtë Rusisë. Ajo kishte karakter të hapur, të padrejtë dhe reaksionar. Ishte një orvatje e shteteve feudale të Evropës për të zhdukur rezultatet e revolucionit francez. Disfatën e trupave ruse në betejën e Austerlicit në vitin 1805, Andrea Bolkonski e shpjegon me faktin se në Austerlic ushtarët rusë kishin përse të luftonin, dhe sepse duke ditur që më parë se do të dështonin, ata dështuan me të vërtetë. Ndryshe qëndronte puna në luftën e 1812-s,
Lufta e kundërpushtuesve të huaj tregohet nga Tolstoi si luftë popullore, si luftë çlirimtare, si luftë e drejtë që ngjallin ndjenjat patriotike në masat popullore. Populli, sipas mendimit të Tolstoit, ishte forca kryesore e luftës patriotike të vitit 1812. Ushtarët rusë mbronin me guximat dheun e vet. Nuk pranonin të bënin asnjë kompromis me armikun, gjersa i të shporrej përtej kufive të atë dheut të tyre. Kjo ndjenjë ishte e huaj për shumë nga përfaqësuesit e qarqeve të larta, të cilët përpiqeshin për arritjen e qëllimeve të tyre të ulta egoiste, edhe në ditët e rrezikut për atë dheun. Këta ishin përfaqësues të qarqeve mondane, që bënin politik në sallonet e tyre, kërkonin mjete për pasurimin material dhe ndërronin karrierë. Patriotizmi i popullit tregohet me një forcë të veçantë në përshkrimin e tablosë së betejës së Borondinos. Duke parë fytyrat e rrepta të ushtarëve që bëheshin gati për luftë, Pieri dhe Andrea kuptuan drejt thelbin dhe rëndësinë e kësaj lufte. Në kulmin e betejës, ushtarët ishin të vendosur dhe të qetë, por gjithnjë më shpesh, gjithnjë më qartë në fytyrat e këtyre njerëzve shkrepnin rrufet dhe zjarri që u digje brenda. Duke humbur gjysmën e trupave të tyre, ushtarët vazhdonin të qëndronin po aq të tmerrshëm, si dhe në fillim të betejës. Pikërisht këtu qëndronte para së gjithash fitoria morale e popullit, që bënte një luftë të drejtë dhe patriotike. Sipas mendimit të Tolstoit, lufta çlirimtare kundër pushtuesit mund ta drejtojë ai komandant i cili është në gjendje të kuptojë dëshirat e popullit, i cili di t'u avër veshin aspiratave të masës së ushtarëve. I tillë është dhënë në vepër Kutuzovi, burimi i gjithë kësaj force të jashtëzakonshme të depërtimit në thelbin e dukurive që kryeshin. Thot për të shkrimtari: fshihen atë ndjenjen popullore të cilën ai e mbante me vete në të gjithë pastërtinë dhe forcën e saj, dhe e cila e bëri carin që, në kundërshtim me dëshirën e tij, ta emëronte atë si kryekomandant të ushtrisë. Duke zotruar mjeshtërinë e strategut ushtarak me një kulturë të përgjithshme, Kutuzovi e kuptoi drejt zhvillimin e ngjarjeve dhe i udhëhoqi me besnikëri e bindje të madhe trupat drejt përleshjeve vendimtare. Lidhur me këtë mund të vihet në dukje se Kutuzovi nuk pranon të marrë pjesë në marshimet jashtë shtetit të ushtrisë ruse, pas çlirimit të vendit të tij nga pushtuesit francez, ndërsa Napoleoni paraqitet në vepër si pushtues i egër, çështja e padrejtë dhe palavdishme e të cilit patjetër që ishte paracaktuar të dështonte. Duke u ndeshur me mbivlerësimin jashtëmase që i bëhej nga historiograf të ndryshëm, rolit të individit në proceset e zhvillimit të historisë dhe nënvlerësimit të masave popullore, Tolstoi vinte në dukje me të drejtë rolin vendimtar të popullit. Por ai nuk mund të jepte një zgjidhje të drejtë problemit të ndërlikuar të lidhjeve të ndërsjellta midis individit dhe masës së udhëhequr prej tij, duke mohuar krejt rolin e individit. Në arsyetimet e Tolstoit fshihet një kontradiktë e qartë. Kështu, nga njëra anë Kutuzovi e kupton se një njeri nuk ka mundësi të drejtojë veprimet e mira njerëzve, nga ana tjetër ai, megjithatë, me sa mundet të udhëheq me atë forcë që quhet shpirti i ushtrisë. Nga ana tjetër, Tolstoi besonte në disa forca mistike që vënë në lëvizje masat e popullit. Ai arsyeton në mënyrë fataliste duke thënë se zhvillimi i ngjarjeve botërore përcaktohet nga lart. Nga njëra anë, për shembull, ai tregon se sulmi u spraps në goditjet e shkopit të trashë të luftës popullore, ndërsa nga ana tjetër ai thotë se shpartallimi i ushtrisë së Napoleonit ishte paracaktuar nga lart, nga providenca. Në romanin Lufta dhe Paqja, Tolstoi tregoi gjerësisht jetën social-politike të Rusisë së periudhës së vitit 1812. Në të janë pasqyruar me mjeshtëri skenat masive dhe tablot e luftës. Është përshkruar jeta e përditshme në prapavi. Tregohen në mënyrë të gjithanshme jo vetëm figurat pozitive, por edhe ato negative, si dhe ato të trilluar, ashtu edhe ato historike. Vëmendje të madhe Tolstoi ka kushtuar pasqyrimit të botës së brendshme të herojve, në gjithë ndryshimet dhe larmitë e saj. Në përshkrimin e karaktereve të herojve, tek Tolstoi dallohet si një aftësi e veçantë për të kapur ndryshimet më të vogla të psikologjisë së njeriut, të vuajtjeve, të perceptimeve dhe të përshtypjeve të tij nga bota jashtme. Shkrimtari përshkruan me hollësi pamjen e tyre të jashtme, duke u kthyer vazhdimisht në hollësitë
më të imta të ndjenjave të tyre të psikologjisë. Me shfrytëzimin e mjeteve të goditura artistike, shkrimtari mundi të krijonte një sër figurash të gjalla, plot freski dhe origjinalitet. Tek Lufta e Paqja, u shfaqën veçoritë kryesore të mjeshtërisë artistike të Tolstoit. Aftësia për të përshkruar plotësisht e gjerësisht jetën me biografi të shumta njerëzish, të ndriçuara në plan historik, shoqëror, familjar e psikologjik, gërshëtohet me përpjekjet e autorit për të mos qenë thjesht një dëshmitar i jetës, po për të komunikuar me lexuesin për gjithçka që ndodh në roman. Lufta dhe Paqja është një vepër e shkruar me subjekt historik, por megjithatë, duke përshkruar ngjarjet e njerëzit të së kaluarës, Tolstoi, mbasi jep vetitë e tyre të vërteta historike, në të njëjtën kohë i përpunon ato duke u nisur nga kërkesat shoqërore e morale të kohës. Tolstoi jetonte gjithnjë me mendimin për të tashmen e perspektivën. Historia ishte për të një burim i pasur arsyetimesh rreth ngjarjeve aktuale dhe që shërben për të nxjerrë mësime edhe në të ardhmen.